Dosja e timore që qoi në prangosjen e ish-kryeministit kroat Ivo Sanader dhe kreu të bashkisës Zagrebit Milan Bandic janë referuar në dyer leksion këtë të martë për hetuesit shqiptar nga krye prokurori kroat Dinko Cvitan. 20 prokurorë shqiptar të krimeve të rënda dhe ata të njësive task force janë njohur me procedurat e hetimit që janë ndjekur nga Cvitan për të vënë në akuzë dhe shpërdorim detyre dhe korrupsion dy zyrtarë të lartë të Kroacisë. A një raport ka mundur të mësoj se gjatë leksionit Dinko Cvitan ka kërkuar shembuj konkret nga prokurorët tanë, se sa është numri zyrtarëve që ata kanë proceduar për gjatë një viti, teksa nuk ka munguar habia e tij me përgjigjen që gjatë 2014-s në gjykat ka përfunduar vetëm një zyrtar. Cvitan, duke ndarë eksperiencën e integrimit të vendit të tij në BE dhe rëndësinë që ka patur hetimi dhe dënimi i zyrtarëve të lartë, mësohet duke thënë hetuesve shqiptar se me punën tuaj ju mund të bëni që Shqipëria të mos presë në vite të tëra që të bëhet anëtare Bashkimit Evropian. Për dy ditësh Bashkimi Evropian nëpërmjet programit Euralius ka sjell në Shqipëri kryeprokurorin kroat Dinko Cvitan për të ndarë me homologët shqiptar ekspertizën e Kroacisë në hetimin e korrupsionit dhe zyrtarëve të lartë që kanë shpërdoruar detyrën, por dhe kanë abuzuar me parat publike.